pikrisht sanitare stire a dervishi. Çfarë dihet për këtë arsen? Sepse shumë e çuditshme, ha, që një grua... E para punë, çfarë roli ka sanitaria në spital? Në raport me... Dhe kundërshton nga infermieria? Se... Po shikon në rolin sanitare, se është të pak në për spitalin ka një rol shumë të rëndësishëm. Higjiena është themeli i spitalit, sepse një spital mund të jetë shumë i mirë, mund të ketë staf mjekësor shumë mirë, por nëse nuk ka higjienë, nëse nuk ka desinfektim, nëse nuk ka pastërti, atëherë nuk është më spital. Sepse pastërtia është elementi kryesor. Edhe sanitarja ka një rol të rëndësishëm, nuk është vetëm një sanitar, janë shumë, por keqardhja ose situata ku opinioni publik vetë përballë skandaleve, ndodh pikërisht në atë halkën e fundit që nuk i kushtohet rëndësi. Për shembull, vetëm pardje kishim një vendim shumë të rëndësishëm, por erdhi nga një skandal shkolle ku e bëri roja, Bas Doga, përdhunoi një të mitur, pra nxënësen. Roja. Është ajo pjesa më e parësishme e institucionit. Pjesa që askush nuk i kushton rëndësi. Amë se po e them në zhargonin pastrusja, pastrusja. Pastrusja është shumë e rëndësishme. Roja e derës është shumë e rëndësishme. Dhe këtu duhet vëmendje. Tani këtu prokuroria ka kërkuar që të hetoj nëse ka një zinxhir, le të themi. Jo, nuk ka prokuroria atë hetim e ka të hapur sepse ka detyrim ligjor, por ka qenë gjykata sot e cila e ka detyruar prokurorin të bëjë rikualifikim të veprës penale. Po, çfarë ka ndodhur realisht? Çfarë ka ndodhur realisht? Doja pak mendimin e regjisë, vetë në komunikimet e saj, tirja hedh dritë mbi një situatë e cila ka shumë pikë pyetje. I thotë vajzës së të ndjerës që shiko, nëse nuk të pëlqen çmimi im, atëherë mund të gjesh edhe më lirë. Pra, tirja nuk ishte më e lira që ofron shërbimin ke COVID jashtë mjekëve. Tirja pretendon që mund të ketë edhe më të lirë, por ka edhe mund të ketë edhe më të shtrenjtë. Pra, dhe këtu është ajo pikpyetja kur edhe sipas gjyqtarës opinioni publik është i tronditur, po ashtu dyshimet janë shumë të forta se mund të ketë një rrjet. A ka një rrjet që pjesë është tirja, apo koleget, apo shoqet dhe shokët e tirës kanë se cili njohet e veta, lidhjet e veta, infermerët e turnit, mjekët e turnit. Vetëm një gjasen, mbetem tek fakti, pra deri tani parat kush i ka marrë, vetëm sanitaria? Deri tani parat janë nga... Dhe janë gjetur parat apo janë konsumuar? Parat janë konsumuar, janë konsumuar, ndërkohë nuk është se janë sekuestruar parat, por nuk ka një provë që i ka marrë x mjek apo x infermier, po të pak të ata mjek dhe ata infermier të cilët i kanë shërbyer pacientes, po ashtu do të pyetem, po ashtu do të verifikohen komunikimet telefonike, nëse kanë pasur komunikime për atë periudhë që ka qenë e shtruar e ndjera, nëse kanë pasur komunikime me tiren, si që tira ka pas me vajzën e pacientes, ku jo vetëm i kërkon dhe para, po jepte edhe një list i laqës cilët duhet blende. Tani, ndoshta tirja mund tjetë një mjekë nga natyra e saj, po ku e di tirja se çfarë ilaçi duhet për COVID, dikush tirja se ka thonë. Dhe tira e përcjellte mesazhe. Këto janë ndyshimet, pra. Po, vajza ka blerë ilaçe dhe e ka dhënë. Vajza ka blerë ilaçe në bazë të deklaratave ose thënieve të kërkesave të tirës. Të tirës, dhe këto ilaçe pastaj do të shikohet ke kartela mjekësore, a është përdor ky ilaç që është në komunikime ndërmjet tirës dhe vajzës paciente të ndjerës? Sepse nëse ky ilaç është përdor dhe ky ilaç nuk është e protokollit, nuk është me ilaç i spitalit, atëherë dikush tjetër e ka urdhëruar. Se nuk besoj që tira e ka bërë një injekcion, i ka dhënë një kapsul apo një tablet. Por nëse atëherë tira ka qenë vërtet aq te çnjerëzores, kur e ka mashtruar duke deklaruar se ky ilaç duhet për këtë, në realitet vetëm i merrte paratë dhe s'çonte asgjë ke dhoma, dhe ky është një tjetër dyshim i cili do të vërtetohet. Por besoj që të paktën në një har kohort minimumi 25 apo 25 janar ose fund janar, do të kemi një përgjigje të plot, pasi jemi edhe në fazën ku tirja nuk ka folur nëse ka bashkëpunëtor apo jo. Edhe sot kur gjykata e pyeti nëse ka dëshirë të shprehet, të japi deklarimet e saj si person ndaj cilit zhvillohen hetimet dhe si personi dyshuar, ajo shpreh që do të flasë në një moment tjetër. Po, ndërkohë, derisa ta kemi gati, regjet më njoftoi kur ta kemi gati pikërisht dokumentin për cilin flet Arseni, sot është mbrojtur në gjykat, ka patur ka pasur dy avokatë të zgjedhur, po ka pasur ishin dy avokate të zgjedhur nga familja, nuk ka bërë një pretendim për një mas tjetër sigurie, paktën vetë nuk ka dhënë
asnjë komand, por në tillë situata nuk është se mund të kishte një tjetër mas sigurie, por shiko, jo vetëm me opinioni publik, edhe shoqata e infermierëve thotë që ka diçka që nuk shkon. Kur ka diçka që nuk shkon, duhet të reaguar. Tani, ja, një sekondë, Arsen, sepse... Sepse po marim pjesën tjetër, nëse në një... Jo, një sekundë vetëm me qënë se kemi shoqatën e infermierëve, sepse është shumë interesante për të parë që vetë shoqatën e infermierëve kërkon për gjejësi dhe thotë që nuk është vetëm çështje. Materiali numër 5, lutem. Është moral, është regjia numër 5, po. Ky është reagimi, shoqata e infermierëve të Shqipërisë dënon aktin e korrupsionit të ndodhur në spitalin Shefqet Ndroqi në emrin e përdorur të infermierit. Duke qenë se nuk është i pari rast që persona të ndryshëm bëjnë akte të tilla dhe kudo njollosen të emrin infermierëve, duhet të jenë të dënueshëm. Shoqata e infermierëve i bën thirrje Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Prokurorisë dhe çdo institucioni përgjegjës që të hetojë rastin deri në fund, duke nxjerrë të gjithë të përfshirët në këtë rast korruptiv me pasoj vdekjen e pacientes. Pavarësisht titujve dhe pozicioneve që kanë personat e përfshirë përpara drejtësisë dhe ligjit, të gjithë duhet të jenë të barabartë. Pra, shoqata e infermierëve shkon dhe më rënd, duke quajtur këtë që ka bërë sanitaria një pasoj që ka çuar në vdekje apo jo? Po, kjo nuk është faktuar. Kjo nuk është faktuar. Patyshim, por them që reagimi është shumë i ashpër. Çfarë do të thotë që me drejtën e vet të njolloset infermieri, por nuk është herë e parë. Bluzat e bardha kanë qenë tanatemuara prej kohësh. Domthonë në Shqipëri e mësuar fatkesisht, domthonë familjarët masivisht detyrohen të paguajnë për shkak të mosmarrjes së shërbimit, masivisht detyrohen të paguajnë sepse ka një kategori që mendon se mund blehet jeta ose shëndeti me para dhe në formën e fodullizmit apo të prezencës ekonomike duan të vendosin vetë. Nga ana tjetër, ka dhe për atyre familjarëve që dhunojnë mjekët që edhe kjo është për te të imagjinushmes. Po ka edhe mjekët të cilët vetë, si shprehen edhe bluzat e bardha, bëjnë pis uniformën dhe në këtë moment ata kërkojnë hetimin. Por, duhet ndalimi në këtë. Prokuroria nuk është se i ka raste fort leta. Pse? Nuk ka ekspertë edhe për të jetuar këtë? Nuk është puna ekspertëve. Për shumë, fill pas tjeres, ishim në një situatë ku një zotri deklaronte që edhe unë me dëshirë kam dhënë lek. Ta. Por, mosnjohja juridike nuk të bën të pafajshëm. Dhënia e paras është... Përbën vepër, po. Përbën vepër penale dhe korrupsion pasiv dhe aktiv janë në të njëjtën bank. Ti kthehemi zonjës pikërishtire Alderwishi, e cila prej sa vitesh punonte në sanatorium? Unë nuk kam një dienit të dosja administrative, po besoj prej disa vitesh është aty, është një ka person... pasur probleme disiplinore në punë më parë? Po thuhet që ka pasur, por edhe nëse ka pasur, nëse tolerohet një sanitare me probleme, imagjino, s'ka arsye ta tolerosh. Po, ndërkohë... Nëse ka sjellje jo korrekte, atëherë, sepse prezumohet që kontakti sanitares me pacientin është inekzistent. Nuk ka arsye të ketë kontakt me pacientin. Ka arsye të ketë me ambientin, me korridorin, me sallën, por jo me pacientin. Po, ndërkohë shohim pikërisht atë që përmendë Arsen, atë çfarë ka deklaruar, apo është pjesë e hetimit ajo? Jo, ajo është pjesë e përgjimit të dosjes. Okay, pjesë e komunikimeve. Komunikimeve, po kur janë bërë këto përgjime? Po janë bërë përgjatë ditëve ku priste përmisimin apo komunikonte. E qartë, pasi ka qenë denoncimi prej ku, mund ta themi edhe në har kohor kur ka ndodhur kjo ngjarje, kur është bërë denoncimi nga qytetari dhe kur ka nisur përgjimi? Bëhet, është një përgjim i cili është në komunikimet e platformave të komunikimit, bëhet përsa i përket rrjeteve si WhatsApp, ka qenë intensiv për harkun kohor të dy javë. Për shumë... Këtë, ky është në dokument i prokurisë që... është administruar, është në prokurie, po. Materialit. Të shqit, Tir Alderwishi thot që 70.000 lekë për mua janë pak për sonte. Po. Pra 70.000 lek apo 7.000 lek, domethënë edhe hotelet me, s'po them me 5 yje, po me 4 yje në kryeqytet nuk kushtojnë më shumë se sa 50 euro nata. Po, është qartë. Ndërsa për tiren, po këto lek për çfarë donte? Po për t'i shërbyer, pra. Më tej thot për mua janë pak, më thuaj sa do se t'i japu në mëngjes, për titin mos e vrit mendjen, vetëm mi rri mamit afër. Tjere i thot, po sikur më premtove që do rregulloje dorën, pra që është një krim vazhdues, ajo që thekson gjyqtarja me mlika, mos e vrit mendjen, vetëm mi rri afër se me ndodh gjë
se shon me sy, po më përvullohet zemra. Pa më rak fare, nëse më ngjes ti sjellun. Okej, okay, nuk mërzitem, mund të gjesh dhe një tjetër, më të mirë, më të lirë, nuk më ngelet qefi. Pra këtu është... Ky tregon që tash ky është një biznes në një farë mënyrë. Ky është një dyshim i bazuar në apo një dyshim me indicie të arsyeshme ose me prova rrethanore, pasi përgjimi është një mjet për të shkuar tek prova, nuk është provë nga ana juridike, dhe ky komunikim tregon se tira nuk është çmimi më i ulët, nuk është çmimi më i lartë, po tira tregon që nëse s'pëlqen çmimi im, mund gjesh një çmim tjetër. Pra ka kjo tregon që fenomeni mund të jetë i pranishëm, ëh. Kjo po heton prokuroria në këtë drejtim? Po është detyruar të hetojë. Megjithatë, këto janë ato përgjimi që ka publikuar edhe një televizion apo jo? Po, kjo gjë është pjesë e investigimit kolegëve në media to? Dhe nëse media nuk do ta kishte bërë, ku është krimi ekonomik? Ku është kontrolli i brendshëm i administratës? Dhe një gjë, Arsen, në këto përgjime për momentin nuk del asnjë person tjetër apo jo? Po ja, është Titi. Po. Po se kush është Titi do të mësohet gjatë hetimit. Po ashtu telefoni tashmë është një pjesë mjaft e rëndësishme, pastaj del një tjetër nga ana e policisë, jo, ky është po. Liana Sinane ku vërteton edhe thënia e kallëzuesës, është kallëzuesja. Pra janë pjesë për shembull tira dhe vishë 7000 lekëshin për se ma dhe për ditën apo për natën. Pra 5000 lekë është dita dhe 7000 lekë është natë. Pra 100 euro, 120000 lekë ose 12000 lekë. Për ty çfarë të dhash 50 për Fationin dhe pastruesen. Pra kemi edhe një emër i cili është Fationi, po ashtu kemi edhe Titin. Pra nëse Fationi është staf mjekësor, nëse Fationi është infermier, nëse Fationi është pjesë administratës, këtë e di vetëm sot për sot. Mund ta ketë mësuar dhe prokuroria, por e di material të mjaftueshëm për të shkuar deri në fund kësaj ngjarje. U kam material të mjaftueshëm, por ka nevojë edhe për një mesazh shumë të fortë. Dhe nëse sot jo guxoj, sepse gjyqtari është një autoritet që s'ka nevojë për guxim, është mbi të gjithë, është mbi kryeministrin, mbi presidentin, mbi shoqërinë. Kur flet gjykata, gjithë duhet të heshtin, por sot duhet një gjë, të paktën atë që tha gjykata, që un po jap këtë vendim, po e bëj publik. Që opinioni të dëgjoj dhe të kuptoj që edhe nëse shkelet ka diku që tërhiqet veshi, administrata e Covid-2, unë kam një njohje me një pjesë të tyre edhe për shkak të situatave të Covid-it. Ata janë mjek nderuar, po ashtu edhe drejtuesit e institucionit, por ka dhe përgjegjësi morale, ka dhe përgjegjësi administrative, po të paktën opinionit publik, siç ata kanë dalë dhe kanë reaguar ku kishin vetë flimet nga dritarja që qytetarët duhet ndjen të qetë, pacientëve ju shërbehet, pacientët janë në kushte të mira dhe kjo solli një normalizim të situatës, duhet dalin të flasin edhe për këtë. Sepse tirja nuk përfaqëson mjekët, po tirja ishte pjesë e spitalit. Pjesë e spitalit, po. Këtë të paktën kjo nuk mohohet, nuk mund mohohet. Sot nuk hym dot spital. Tirja hyn, sepse ka kartën e spitalit. Po. Dhe deri tani nuk ka patur asnjë reagim. Është dënuar akti? Është dënuar akti, po duhet një komunikim publik me... Jo, them reagime administrative nuk ka patur deri tani. Po, ajo është shkarkuar është nga puna, nuk është kjo. Pra nuk ka, një hetim të vetë spitalit? Po, unë besoj se duhet ketë, por nëse spitali komunikon me opinionin publik, do të ishte edhe kjo mjaft me vlerë për t'i treguar opinionit publik që nuk kemi të bëjmë me tirë. Nuk kemi të bëjmë me një fenomen të tillë, kemi të bëjmë me episode të cilat sado periferike e kanë peshë në vetë, por këta mjek nuk i demoralizojnë. Në fakt, sot, si që thash edhe në fillim bisedës e Arsenë, se jemi drejtë fundit, foli një gjyqtare sot, në mënyrë krejt të veçantë, dhe do ta bëj gati, sot do ta ndjekim në 3 minuta, në fakt. Unë kam kushtuar edhe një shnim. Kush është kjo gjyqtare? Kjo është një gjyqtare e cila ndryshe nga herët e tjera foli edhe me zemër, jo vetëm me ligj. Është një zonjë, është një ka një karrierë spikatur, është një zonjë e cila në sistemin e drejtësisë ka peshën e vet. E ka kaluar vettingun apo jo? Ende nuk e ka kaluar vettingun, por të paktën sot kaloi vettingun moral. Sepse ajo ishte një pjesë e kronikës që ne përgatitëm, por ajo çka është në afro 3 minuta e 30 sekonda, është një veting moral i cili ku ajo thotë që Covid është një smundje që ka tronditur botën edhe Shqipërinë, boll më qytetarët janë të tronditur, të rënduar psikologjikisht dhe kjo është e patolerueshme. Okej. Okay, dhe nga ana tjetër, del kram mjekëve.
del kra mjekëve ku shprehet se unë jam dakord që kjo nuk ka një rrezikshmëri ekstreme, por ama kjo nuk mund të hedhi punën e bërë deri më tani. Dhe gjitha kostot për trajtimin e një pacienti, thotë gjyqtarja, jo vetëm ligjërisht, por duhet përballohen nga shteti sepse kjo është marrëdhënie. Kjo është marrëdhënie dhe fjala e saj ishte në funksion të dhënies së masës sigurisë apo jo? Për të shpjeguar pse ishte kjo masë dhe pse u bë publike, sepse mund të jepë një masë me dyert të mbyllura, tira do të mbetej në qeli dhe kaq. Pra, ka dhënë një vendim ligjor, por edhe një vendim moral gjyqtarës. Ka dhënë një vendim moral dhe duke i treguar dhe bluzave të bardha që askush mos të mendoj të përfshihet në një situatë të tillë që është jo vepër penale, por është një situatë e cila moralisht sot është e papranueshme.